الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. Ligjëratën nga seriali Rruga e Drejtë e ligjeron hoxha i nderuar Shukri Aliu. حينما رددت يا رب العباد أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah i zërëndëruar, prap vazhdojmë me dersën tonë të akides, ajo është emrat dhe cilësitë e Allahut subhanahu wa taala, të cilat kanë ardhur në Kur'an edhe në Sunnet. Kemi përmend disa emra dhe cilësitë e Allahut, të cilat kanë ardhur në Kur'an dhe në Sunnet apo vetëm në Sunnet. Sot prap vazhdojmë derisa don Allah subhanahu wa taala. Për cilësive të Allahut subhanahu wa taala është se Allahu ka në gjuhën arabe thënë al-anamil. Anamil e thojnë këtyre pjesëve të gishtit o pjesës majave të gishtit të përparme që sa i thojnë anamil në gjuhën arabe. Argument për këta është hadithi se në transmeton Ahmedi edhe Tirmidhiu edhe Ibn Khuzejma nga Muadh ibn Jabali radhiyallahu anh, dhe në pjesë të hadithit thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot flet pejgamberi se ka khilaf në mesin e ulemave, polemik se ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Allahun vërtet apo nuk e ka pa. E vërteta dhe realiteti është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka pa Allahun përveç se në gjumë. Me sy nuk e ka pa, mirë po e ka pa në gjumë. Dhe argument për këtë është i vetë kjo hadithit se do ta përmendim. Në pjesë hadith thot fa idha ana bi rabbi azza wa jall. Dhe on thot e shoh Zotin tim, do thot në gjumë e ka pa. Fi ahsani sura, në pamjen më të mirë. Faqal, dhe i thot Allahu, ja Muhammad, o Muhammad, fima yahtasimu al-mala'u al-a'la, për çfarë zihen melekt e lartë. Kultu la adri rabb, thot pejgamberi sa i thot nuk di o Zot. Qala ja Muhammad, prap Allahu i thot, o Muhammad, fima yahtasimu al-mala'u al-a'la, për çfarë zihen melekt e lartë. Kultu la adri rabb, thot nuk e di o Zot. Qala ja Muhammad, thot o Muhammad, fima yahtasimu al-mala'u al-a'la, në çfarë zihen melekt që janë më të lartë. Qultu la adri rabb, tash nuk e di o Zot. Faraitu wada'a kaffahu bayna katafay, e pashtat e vnoj shputën e dorës ti, katafahu i thon shputës dorën e ti, bayna katafayya, në mesin e shpatullave të mia, hatta wajadtu derisa e ndjeva burda anamilihi fi sadri, derisa e ndita të ftohtin e pjesëve të gishtit në gjoksin tem. Në kjo hadith që transmeton Ahmedi, Tirmidhiu, Ibn Khuzejmi wa Ibn Abi Asim, hadithi është sahih li gajri, argumenton se prej cilësive të Allahut subhanahu wa taala është edhe kjo. Siç kemi thonë, çdo cilësi të Allahut subhanahu wa taala
na e pranojmë çka ka ardhur në Kur'an dhe Sunet dhe cilësojmë Allahun me atë cilësi, siç i kemi përmendur cilësinë e gishtave, se Allahu ka gishta, dhe cilësitë e tjera, mirë po kemi thënë se nuk e di mënyrën se si janë. Do të thotë ehli sunneti e pranojnë kuptimin e cilësisë në cilën ka ardhur, për shkak se ka ardhur në gjuhën arabe, në gjuhën të cilën kuptojnë, dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka folur në gjuhën të cilën kanë kuptuar sahabët, dhe ato e kanë kuptuar se çfarë ashtu dash me thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mirë po mënyra ka mbetën e panjohur, pasi që Allahu subhanahu wa taala dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk na kanë lajmëruar për mënyrën. Për cilësive të Allahu subhanahu wa taala është Al-Bari, vjen gati se me kuptim El-Khaliq, krijues. Emri i tij është Bari, nga se ka ardhur në Kur'an, Allahu thot: "Huwallahu khaliqul bari", ai është Allahu krijuesi, Al-Bari, në thot edhe krijon edhe formë jep, edhe krijon edhe formë jep. Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum, ka ardhur në surën Bakara ajeti 54, Musa i thot Ben Israilve: "Pëndohuni te bari'ikum", do të thotë krijuesi juaj që ju ka dhënë formë, faqtulu anfusakum, dhe mbetni veten e juaj. Do të thotë kanë pasur të si dënim, nuk e kemi temën për shpjegimin e këtij ajeti. Ndërsa nga hadithi është hadithi e Abu Juhayfa radhiyallahu anhu, thot sa'altu Aliyan radhiyallahu anhu, e kam pyet Aliyan radhiyallahu anhu, hal indakum shay'un ma laysa fi al-Quran. Hadithi flet pas fitneve të cilat kanë ndodhur në kohën e Alis radhiyallahu anhu, dhe disa kanë thënë se Ali radhiyallahu anhu ka pas porosi nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ai me pas khalifatin dhe s'ka dikush tjetër. E pastaj që thot Abu Juhayfa kam shkuar kam pyet Ali radhiyallahu anhu, hal indakum shay'un ma laysa fi al-Quran, ama s'ke ndonjë porosi nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e cila nuk është në Kur'an, mos të kalon ndonjë porosi që ti ki hak me kanën khalifa, ti ki drejt dhe të tjerë janë të bëj zullum. Pastaj thot është përgjigj ka thënë faqala walladhi falaqa al-habba wa bara'a an-nasma, pasha atë i cili e ka zbërthy, e ka nxjerr farën me dal prej tokës, wa dara an-nasma, dhe e ka krijuar krijesat. Në të prej cilësive të Allahut është se ai krijon dhe jep formë. Ma indana illa ma fi al-Qur'ani illa fahman. Pastaj ka thënë se nuk kemi asgjë tjetër ndonjë porosi të veçantë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përveç asaj që ka në Kur'an, edhe çka na ka dhënë Allahu nga mundësitë tona që me kuptua librin e Allahut subhanahu wa taala. Andaj thot Az-Zujaj për ulemave kur shpjegon emrat dhe cilësitë e Allahut, al-bar'u është krijim me cilësi, me formë, dhe çdo i krijuar, do të asaj që krijohet, Allah sa ka cilësinë, tash al-bar' dhe emri i tij është al-bari, ai që krijohet i thuhet mebru, edhe makhluq. Të dhjetë ka një kuptim krijem, ndërsa çdo krijesë nuk është me bru, do të thotë nuk e ka këtë cilësinë, do të thotë ka mundësi me pas krijesë, mi po mes me kanë me këtë cilësinë el-bar që ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithe se që ka ardhur në Kur'an, për shkak se ka mundësi me pas ndonjë formë çka tjetër as nuk ja ka dhënë, në këtë aspekt e kanë shpjeguar ulemat. Ose Ibn al-Athiri thot el-bari i thuhet Allahut për shkak se krijesat të cilat janë krijuar dhe s'ka shembull në ta, domethënë pa shembull, e ka kriju pa ekzistuar hiç, s'ka pas shembull më herët, kësaj krijese i thuhet mabrua, domethënë është krijuar pa shembull. Mirë po thot mos shumti, këtë dietari gjuhës thot, këtë çështje përmendet në krijesat që kanë gjalla. Kur flitet se Allahu krijon, cilësohet me këtë cilësi, kur kena për qëllim krijesat e gjalla, thojna huwallahu al-bari, Allahu është krijues, është Allahu bara an-nasma, Allahu ka kriju krijesat, ai flet për qëllimin për gjalla. Mi po kur përdoret për krijimin e krijesave që kanë të ngurta, përmendet fjala khalq, ose Allahu është krijues khaliq, i përmendet ky emër. Kur është për qëllimi për krijesat e gjalla, përmendet fjala bari. Allahu dhe më smirë, do të thotë me këtë kuptime ka. Për cilësive të Allahut subhanahu wa taala është edhe al-batin. Al-batin në gjuhë dhe me thonë i mbrëndshëm. Në thotë Allahu subhanahu wa taala është afër çdo gjaje, qoftë e jashtme apo e mbrëndshme. Allahu është afër. Dhe sa Allahu është
mes dy gjanave të afërta, Allahu është më afër ndaj tudijave se njëra tjetrës. Këtë kuptim e ka fjala al-batin. Kanë marrë argument ulemat nga ajeti surat al-Hadid, ajeti 3, huwa al-awwalu wal-akhiru wal-zahiru wal-batin, ai është i pari edhe i fundet, al-zahir më i larti, wal-batin për emrat e Allahut është edhe al-batin. Po ashtu nga hadithi i Abu Hurairës radhiyallahu anhu, cilin transmeton Muslimi, pejgamberi thotë Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay. O Zot, ti je pari, nuk ka para teje asgjë. Pastaj më vonë thot në hadith wa anta al-batinu falaysa dunaka shay. Dhe ti je al-batin, do thot ti je e afërt çdo krijesa në brendësinë e vet dhe nuk ka dikush që është më i afërt se ti. Kjo është njëra nga shpjegimet. Ndërsa al-Baghawi e ka shpjeguar fjalën batin me kuptim dituri. Ti je më i dituri për çdo send. Ti je më i dituri për çdo send. Për cilësive të Allahu subhanahu wa ta'ala është, ka në Kur'an, bedi'us samawati wal ard, krijues dhe fillestar. Do të thotë Allahu është i pari i cili ka krijuar qiellin dhe tokën dhe gjithçka pa shembull përpara. Këtë kuptim e ka fjala bedi'. Argument për këtë kanë marrë fjalën e Allahut subhanahu wa ta'ala, bedi'us samawati wal ard, krijues i qiellit dhe i tokës. Në do të fjala bedi' ka kuptimin krijim, mi po krijues i cili ka krijuar diçka, ajo krijesë s'ka pas shembull përpara, s'ka ekzistu. Për herë të parë Allahu subhanahu ka kriju edhe ja ka dhënë formën. Wa idha qada amran fa inma yaqulu lahu kun fayakun, dhe kur vendos me xhiku diçka, me vepru diçka, vetëm thot asaj çaje bëhu dhe e bëhet. Në surat al-Baqara. Gjithashtu në surat al-An'am ajetin 101 ka thënë Allah bedi'us samawati wal ard. Gjithashtu e ka përmend këtë, thot krijues i pari, do thot i krijesave e që s'kan pas fillim. Bedi'us samawati wal ard, krijuesi i qiellit dhe i tokës, anna yakunu lahu walad, si ka mundësi të ketë ai fëmijë, wa lam takun lahu sahiba, ndërsa nuk ka bashkëqorta, wa khalaqa kulla shay'in, dhe çdo gjë e ka kriju, wa huwa bi kulli shay'in alim, dhe çdo gjë e din. Ndërsa nga suneti janë argumentuar me hadithin e Anas ibn Malikit radhiyallahu anhu, thot sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulan yaqul, ka dëgjuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një njeri duke thënë Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd, o Zot anta lutem ti dhe ty të kanë falëndërimi, la ilaha illa anta wahdak, nuk ka të adhuruar tjetër përveç teje, i vetmi je pashoq, la sharika lak, al-mannan, i cili jep të mira njerëzve, bedi'us samawati wal ard. Dhe ka përmendur këtë fjalë bedi'us samawat, krijuesi i qiellit dhe i tokës, dhe s'ka pas shembull qielli dhe tokën kur ti e ke krijuar. Do thotë ai është që e ka filluar krijimin e tyre. Dhe ka mbaru. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, faqala laqad sa'ala Allah bi ismi al-azam, kemi përmend hadithin më herë ndër të tjera se i person e ka lutur Allahun subhanahu wa taala me emrin më të madh. Andaj thot Ibn al-Mandhuri, dhe kjo është prej dietarëve të gjuhës, ka fjalorin e tij 16 vëllime, lisanul arab, thot bedi'us samawati wal ard, kjo fjalë ka kuptimin e khaliquha, krijuesi, wa mubdi'uha, edhe fillestari, ai i cili ka filluar për krijimin e tyre, fa huwa subhanahu al-khaliq, do thot Allahu subhanahu wa taala është krijuesi, wal mukhtari', edhe shpikësi i qiellave dhe i tokës dhe krijesave, la an mithalin sabiq, duke mos pas shembull më herët nga krijesat. Ndërsa fjala bedia është për emrave të Allahut subhanahu wa taala, ka polemik mesin e dietarëve. Për cilësive të Allahut subhanahu wa taala është fjala al-birr. Al-birr do të thotë bëmirësi. Edhe kjo, sikur që kemi shpjeguar fjalën e ihsan më herët, gjithashtu edhe kjo ka një kuptim të gjashëm, është bëmirësi. Argument për këtë është fjala Allahu subhanahu wa taala inna kunna min qablu nad'uuhu innahu huwal barrur rahim, kur thot Allahu flet për robërit e tij se thon na edhe më herët e kemi lut Allahun subhanahu wa taala, ai është al-barr, se emri i tij është al-barr, nga kjo mirë cilësia al-birr, emri i tij al-barr, ndërsa cilësia e tij al-birr me kasra. Huwa al-barrur rahim, ai është bëmirësi, mëshiruesi. Sura Tur ajetin 28. Gjithashtu hadithi Anas ibn Malikit radhiyallahu anhu thot inna min ibadillahi ta'ala,
prej robrave të Allahut ka robër, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men law aqsama ala Allah, nëse betohet në Allahun subhanahu wa taala, la abarrahu Allah, në ato të shpërndor një folje dhe një vepër e Allahut subhanahu wa taala, e që ne kemi thënë nga vepra e Allahut, mirët edhe cilësia e Allahut subhanahu wa taala, kjo është rregull, la abarrahu Allah. Nëse betohet në Allahun subhanahu wa taala se do të bëj kështu ose do të ndodh kështu, para se më ndodh, ka prej robërve të Allahut që Allahu la abarrahu ja bën këtë mirë dhe ja plotson betimin. Do të ndodh ashtu çish betohet robi i Allahut. Transmeton Buhariu dhe Muslimi. Ndërsa fjala barr ka kuptimin e parë latibi ibadih, i urtë me robërit e tij, Allahu subhanahu wa taala, siç e ka thënë Ibn Jariri, komentatori i Kuranit i hershëm, dhe i urtë dhe i but me robërit e tij me të mirat të cilat u ban. Andaj Ibn Qayyim rahimahullah në qasidën e tij në aqide thot wal birru fi awsafihi subhanahu huwa kathratu al khairati wal ihsani. Dhe cilësia e Allahut birr është nga cilësitë e Allahut, dhe fjala birr është prej cilësive të Allahut subhanahu wa taala, dhe ajo do të thot të mirat e mëdha dhe bëmirësitë që e bën Allahu robërve të vet. Në ato prej cilësive të Allahut është edhe fjala birr e marrur nga emri i Allahut al-Barr, i cili është përmendur në surën At-Tur ajeti 23. Për cilësive të Allahut subhanahu wa taala është al-baraka. Al-baraka do të thotë Allahu subhanahu wa taala bekon. Për cilësive të Allahut është se ai bekon. Në surën Hud ajeti 73 thot rahmetullahi wa barakatuhu, mashira Allahut dhe bekimi i tij aleikum ahlal beyti, qoftë mbi ju familja e Ibrahimit. Nga kjo ajet mirët se Allahu subhanahu wa taala ka këtë cilësi dhe cilësia e tij është se bekon. Apo ka ardhur fjala tabarakalladhi bi yadihi al-mulk, e cila ka njëjtin kuptim, do të thotë ose al-baraka ose tabaraka, flitet për fjalën bekim, ka për qëllim bekim. Siç ka në hadith të Abu Hurairës radhiyallahu anhu, transmeton Buhariu, baina Ayub alayhi salam yaghtasilu uryanan, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke qenë Ayubi alayhi salam, duke u pastru, duke u latat la korriç, pastaj vazhdon hadithet, në fund thot fanadahu rabbuhu azza wa jall, athrat zoti i tij, ya Ayub, o Ayub, alam akun aghnaytuka amma tara, a nuk të kam dhënë unë pasuri ti, domethënë të kam bën mos jesh i varur nga ajo që është. Qala bala wa izzatik, po si jo, dhe është betu në cilësinë e Allahut, do të thënë krenarinë e tij dhe fuqinë e tij, walakin la ghina bi an barakatik, mi po unë nuk jam i pavarur, do të thënë unë jam i nevojshëm për bekimin tënd, an barakatik. Ka përmend hadithin pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, hadith do të precisëve të Allahut është edhe baraka, bekimi. Si thot njëri prej ulemave në shpjegimin e akides wasitiyya, se kjo cilësi i bekimi është sikur cilësitë e tjera, do të thotë që ju përshkruhet cilësohet Allahu subhanahu wa taala, sikur është mëshira e tij, krenaria e tij, fuqia e tij, gjithashtu edhe kjo e njëjta është, do të thotë Allahu subhanahu wa taala është ai i cili bekon, i thuhet mubarak, ndërsa ai i cili bekohet thirret mubarak. Andaj ka thonë Isa alayhis salam, waj'alni mubaraka, o zot banëm të bekuar. Do të thotë Allahu është ai i cili bekon. Dhe kjo është për cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu prej cilësive të Allahut subhanahu wa taala është al-bastu wal-qabdu. Al-bastu do të thotë shtrirja apo hapja e dorës, i thotë bast në gjuhë. Wal-qabdu mbledhja. Të gjithijat janë prej cilësive të Allahut subhanahu wa taala, dhe emri i Allahut është al-basit, al-basit, dhe prej kësaj mirët cilësia al-bast. Argument nga kjo për këtë është fjala e Allahut subhanahu wa taala suratul Baqara ajeti 245, wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allahu është yaqbid, tash kjo ndonjëherë nuk e ka kuptimin shtrëngim në dorës, edhe pse përmendet shtrëngimi i dorës, vjen me tjetër kuptim, dhe ajo është yaqbidu, do të thotë shtrëngon dhe janë dalë. Allahu është ai i cili shtrëngon dhe janë dalë rrezikun kujdon, wa yabsutu dhe liran, ja lëshon kujdon, wa ilayhi turja'un, te ai do të ktheheni. Do të thotë
e shtrëngon dhe liron ka ardhur me këtë kuptim. Mirë po ka ardhur kuptim tjetër, dhe me kuptimin gjuhësor, në fjalën surat Maida ajeti 64, bel yadahu mabsutatani. Dy dorë të Allahut janë të shlira, të hapuna. Po ashtu ka ardhur inna rabbaka yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Vërtet Zoti yt është ai i cili e liron, e lëshon rrezkin kujt don dhe cakton çfarë don. Po ashtu në hadith ka ardhur hadithin e Anesit radhiyallahu anhu, se kanë pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, hadithin transmeton Ahmedi në Musnedin e vet dhe Tirmidhiu, ka ardhur kush i ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me i caktu çmimet në treg, me i caktu sa më shit malle artikujt në treg. Këta se ka pranu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë inna Allaha huwa al-musa'ir. Allahu është ai i cili se me minut çmimet, me një fjalë me caktu sa më shit, kjo do të thotë mos me lan më ngrit as me zbrit diçka. Ka thënë Allahu është ai i cili ngrit dhe zbrit krejti ka thënë huwa Allahu al-musa'ir al-qabid, i cili shtrëngon nuk lëshon kur do me ndalë rrezkin, wal basit ar-raziq, edhe ai është ai i cili liron dhe i furnizon njerëzit, wa inni la arju Allaha an alqa Allaha, nërsa unë shpresoj të takohem me Allahun, wa laysa ahadun minkum yutalibuni bi madlamatin fi damin wala mal. Shpresoj të takohem me Allahun, e që askush nga jo mos të ketë të kërkon nga unë hak për ndonjë padrejtësi që i kam bërë në gjak apo në pasuri. Ka dash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja bë qartë se ata të cilët kanë ardhur, do të thotë kanë ardhur blerësit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kanë dashur që tregtarëve t'ia cakton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çmimet e artikujve. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka bë qartë atij se unë sa kam drejt me të ndihmu ti, do të thonë, aq kam drejt me ndihmu edhe atij shitësit. Do të thotë nëse ja zbriti çmimet atyre të caktoj, atëherë ndoshta i kam bë padrejtësi tregtarit, shitësit, e të kam ndihmu ti, ose e kundërta. Andaj ka thonë unë shpresoj që me taku Allahun subhanahu wa taala e mos t'i kum bën padrejtësi dikujt as në gjak as pasuri. Pastaj hadithi për zbritjen e Allahut subhanahu wa taala në qiellin e tokës, që e transmeton Muslimi nga hadithi e Abu Hurajras radhiyallahu anhu, thumma yabsutu yadayhi tabaraka wa taala, pastaj Allahu i madhërisëm i hap durët e tij, i qel, edhe thot yakul man yaqrudu ghayra adumin wala dhalum. Kush është ai i cili i jep borxh atij i cili është i pasur, nuk është që s'ka, dhe atij i cili nuk është që bën zullum. Allahu subhanahu wa taala i shkon durët e tij në qiell. Në thot i qel se ka ardhur jepsuto. Po ashtu hadithi Abu Musa radhiyallahu anhu, Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu thot inna Allaha yabsutu yadahu bil-layli, Allahu e shtrin dorën e tij gjatë natës, li yetube mesi an-nahar, për t'ia fal mëkatin atij që ka bë mëkat gjatë ditës, o yubsitu yadahu bin-nahari, dhe e shlon dorën e tij gjatë ditës, li yetube mesi al-layli, për t'a fal mëkatarin e natës, transmeton Muslimi. Andaj për emrave të Allahu subhanahu wa taala është al-basit, cili liron, shlon ose me dorën që e qel dorën e tij. Thot Ibn Jarir radhiyallahu anhu rahmetullah alayhi, për komentatorëve të Kuranit, thot ajeti i parë kur e lexuam Allahu yaqbidu wa yabsut, do të thotë ka ardhur me atë kuptimin se yuqattiru bi qabdihi rizqa, i cili e shtrëngon rrezikun me mbylljen e tij, do të thotë e ndal rrezikun, e shtrëngon amman yasha'u min khalqihi, kujt don nga krijesat e tij, dhe fjala wa yabsutu dhe e liron është për qëllim yuwassi, yazjaron kujt don rrezikun, kujt don yazjaron rrezikun. Ndërsa fjala al-bast në aspektin gjuhësor tham e ka qëllimin lirimi i dorës, e kundërta e mbledhjes. Ndërsa ka mundësi me ardhë me kuptimin për hapje apo hapje e rrezikut apo zgjerimi i rrezikut. Prandaj thirret edhe Allahu al-Basit, i cili e zgjeron rrezikun dhe e përhap kujton me mëshirën e tij dhe bujarinë e tij. Andaj thot Sheikhul Islam Ibn Taymija në librin e tij At-Tadmuriyya, thot se Allahu subhanahu wa taala cilësohet me atë që e ka cilësuar veten e tij, dhe prej saj është se Allah e ka cilësuar veten e tij me dy dorë, edhe në atë bel yadahu mabsutatani, se durët e tij janë të shtrira, të hapura, siç e ka cilësuar disa prej krijesave të tij se
kanë durë dhe i hapin, mirë po edhe këtë cilësia dhe Allahu subhanahu wa taala, mirë po cilësia e njeriu dallon nga cilësia e Allahut subhanahu wa taala, për shkak se cilësia e njeriu ka munirën dhe e di munirën, ndërsa te Allahut nuk ka di munirën, as që i përngjan dikush atij. Thot Allahu wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, as mos e shtrëngo dorën tonë derisa ta çosh te qafa, do të mos u bën kopras i madh, wala tabsutha kull al-bast, dhe mos e hap krejt. Do thot Allahu subhanahu wa taala këtë cilësi ka thujë se edhe njeriu e ka, mirë po edhe Allahu subhanahu wa taala ka, mirë po nuk ka ngjashmëri, nga se Allahu subhanahu wa taala siç nuk ka ngjashmëri me krijesat e tij në çënjen e vet, ashtu në cilësitë e tij nuk ka diçka ngjashmëri. Për cilësive të Allahu subhanahu wa taala është al-bashbashatu ose al-bashasha. Al-bashasha në gjuhë arabe do të thotë ftyra e hapun edhe e gëzuar. Me këtë kuptim, edhe kjo është cilësia të Allahut subhanahu wa taala. Transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu, dhe argument për këtë është hadithi pejgamberit, që transmeton Abu Huraira, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ma tawattana rajulun muslimun al-masajid lis-salati wadh-dhikri", nuk I merr si vend një njeri musliman në xhamiat për me fal namaz dhe me bë dhikr, illa tabashbasha Allahu lahu kama yatabashbashu ahlu al-ghaibi bi ghaibihim idha qaddama alayhim. Vetëm se Allahu subhanahu wa taala e pret ata I gëzuar dhe me ftyrë të qelur, domethënë tabashbasha, sikur që e presin familja e një njeriu gurbetçarin kur të kthehet në shtëpinë e vet. Ftyrat e atyre që e presin, do thot Allahu e di më së miri monira e tij, se kjo cilësia Allahut që është, na cilësi nuk e di, mirë po kuptimi I fjalës bashbasha është I gëzuar me ftyrë të hapur. Kjo është kuptimi I fjalës bashash. Dhe Allahu subhanahu wa taala këtë cilësi e ka dhe ndodh kur njeriu e cakton vendin ku e fal namazin dhe e bën dhikrin dhe shkon atë vend të xhamisë, Allahu subhanahu wa taala e pret shkar në hadith sikur që e presin njeriu gurbetçar, familja e vet kur kthehet në shtëpinë e vet. Në thotë edhe këtë cilësia, sikur cilësitë e tjera, siç kemi përmendur se për cilësive të Allahut është edhe hidhrimi, dashuria, gjitha ato cilësi, sytë, dora. Në thotë edhe këtë cilësi është njëjtë, ju përshkruhet Allahu, cilësohet Allahu me këtë cilësi, mirë po monirën se nuk e dim. Për cilësive të Allahu subhanahu wa taala është al-basar, shikimi. Allahu subhanahu wa taala ka thënë: "Inna Allaha ni'ma yu'idhukum bih, inna Allaha kana samian basira", surat Nisa ayeti 58. Samir është ajo në të cilën ju këshillon Allahu ju. Inna Allaha kana samian basira, vërtet Allahu është dëgjues dhe shikues. Do thotë Allahu shikon çdo gjë, do dëgjon çdo gjë. Dhe për cilësive të tij është se Allahu shikon. Gjithashtu në ajet surat Shura ajetin 11, Allahu thot: "Leysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir", ati nuk I ngjan askush dhe ai dëgjon çdo gjë dhe sheh çdo gjë. Atë cilësia e tij është shikimi. Ndërsa argument nga hadithi është hadithi Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ka thënë sahabëve: "Ayuha an-nas", o ju njerëz, ja ayuha an-nas, arba'u ala anfusikum. Sahabët kur kanë hecë me një vend të nalt, është kanë përpjet, kanë marrë tekbira, kanë thonë Allahu Akbar, edhe I kanë ngritë zonat shumë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Arba'u ala anfusikum", mos e mundoni veten shumë. "Innakum la tad'una asamma wala ghaiba", nga se ju nuk keni të lut dikan apo nuk keni të përmend dikan I cili është shurdh, e që nuk prezanton. Allahu ju shef dhe Allahu dëgjon. "Walakin tad'una sami'an basira", por ju jeni të lutën dikan I cili dëgjon, do thot Allahu I cili ka cilësi I tij është dëgjimi dhe shikimi. Edhe ju sheh, edhe ju dëgjon. Andaj ka thonë mos e mundoni veten atë shumë, po thune Allahu Akbar dhe nuk ka nevojë atë shumë me mendu veten dhe me ngrit zanën. Për cilësive të Allahu subhanahu wa taala është al-baghdu, urrejtja. Allahu ka këtë cilësi dhe kjo është për cilësive të Allahut që urrejn. Argument për këtë është hadithi Abu Hurairës radhiyallahu anhu,
ku flet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se kur Allahu e don dikan, e thirr Xhibrilin në qiell dhe i thot: "Unë fulanin po e duje edhe ti." Pastaj Xhibrili i thret banorët e qiellit dhe i thot: "Allahu e ka dash filanin, edhe unë e duan edhe jo." Pastaj ju vendoset dashuria në tokë dhe dojnë edhe banorët e tokës. Pastaj vazhdon hadithi thotë: "Wa idha abghadha 'abdan", nëse Allahu e urrejn një rob, ato kjo është argumenti se pejësive të Allahut që ai urrejn, da'a Jibrila, e thirr Xhibrilin, fa yaqul, dhe i thot: "Inni ubghidhu fulanan", un e urrej fulanin, fa abghidhu, urreja edhe te, fa yubghidhuhu Jibril, dhe e urrejn Jibrili, thumma yunadi fi ahli as-sama, pastaj Jibrili i thret banorët të qiellit dhe i thot: "Inna Allaha yubghidhu fulanan fa abghidhuhu", Allahu e urrejn fulanin, fa urrejn edhe jo, fa yubghidhuhu ahli as-sama, dhe fillojnë ta urrejn banorët të qiellit. Thumma tud'a lahu al-baghda'u fil ard, pastaj vendoset urrejtja në tokë për atë njeri, se don askush. Po ashtu hadithi Abu Hurajras radhiyallahu anhu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ahabbul biladi ila Allah masajiduha", vendet më të dashura te Allahu janë xhamit, wa abghadul biladi ila Allah aswaquha, ndërsa vendet më të urrejtura te Allahu janë tregjet. Do të thonë çdo tregjet që njerëzit shpesh dalin ta dhe kanë qef, ato vende janë më të urrejtura te Allahu subhanahu wa taala për shkak mëkateve të cilat ndodhin më shumë në ato vende, betimet, rrënjshme e gjithçka tjetër, andaj janë vende më të urrejtura te Allahu subhanahu wa taala. Edhe kjo cilësi është prej cilësive të Allahut subhanahu wa taala, si thot Ibn Qayyim rahimahullah, se cilësohet Allahu me këtë cilësi, siç e kemi cilësuar thot me cilësitë e tjera, sikur është dashuria, kënaqësia, gëzimi, hidhrimi, edhe kjo gjithashtu është cilësia e Allahut, urrejtja. Prej cilësive të Allahut subhanahu wa taala është edhe cilësia al-baqa, përhershmëria. Allahu është i përhershëm, s'ka fillim as s'ka mbarim. Andaj ka ardhur në ajet surat Ar-Rahman: "Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram", dhe kur shkatërrohet gjithçka në tokë, mbet, domethënë kur bëhet kiameti, mbet vetëm se fytyra e Allahut subhanahu wa taala. Ndërsa nuk është prej emrave të Allahut al-Baqi, që kemi përmendur në dersën e parë së dytën kur kemi folur për emrat dhe cilësitë e Allahut, ato në emrat të cilët kanë ardhur në hadithin e Tirmidhiut që kemi përmendur, dhe një prej emrave është edhe al-Baqi, dhe kemi thënë se kjo nuk është prej emrave të Allahut, dhe kjo është një prej argumenteve se hadithi i Tirmidhiut, i cili ka përmbledhur 99 emra të Allahut, nuk është hadith i saktë. Në do të është al-Baqi apo al-Baqa, ka për shembull Allahu është përhershëm pa fillim edhe i përhershëm pa mbarim. Andaj thot Sheikh Muhammad Ibrahim Ali Sheikh, muftia i Saudis, që ka qenë para Sheikh Bin Bazit rahimahullah, thot al-baqa, kjo përhershmëria është prej cilësive të Allahut, fa idha usnida ila insanin, nëse i thuhet një njerit se ai është i përhershëm, fa huwa min ash-shirki, është prej shirkut, i cili çet nga fe. Do të bindja se një njeri është i përhershëm, nuk vdes, nuk ka mbarim ose nuk ka fillim, ose ndiçka ndër krijesë tjetër, është prej shirkut. Prej cilësive të Allahut subhanahu wa taala është at-taraddud. At-taraddud do të prap në obligohet me përkujtu se Allahu nuk i ngjall askush nuk i ngjall Allahu subhanahu wa taala. Ja la taraddud ka një kuptim, ajo është sikur luhatje, jo vendos. Mirë po, kjo ndodh me njërin në rasta dhe nuk është gjithmonë e njëjta dhe dallon te Allahu subhanahu wa taala. Se taraddud në gjuhë, disa e kanë mohu këtë cilësi Allahu subhanahu wa taala, kanë thënë se taraddud luhatja ndodh kur njeriu don me vepru mesin e dy veprave, ndodh me veprua dhe s'dit se dhe me zgjedh se nuk ja di përfundimi çfarë ka me ndodh. Dhe tash mbet dhe ndodh luhatja, ki taraddudi. Dhe kanë thonë Allahu është i cili e di përfundimin e gjitha sendeve, s'ka mundësi me kom prej cilësive të Allahut taraddud. Mi po taraddud, kjo luhatja të njëri ndodh më shumë se
në një rast, jo vetëm kur nuk ja di përfundimin. Ka mundësi me ndodhë në rast tjetër, siç ka ardhur në hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe në këtë formë nuk kena mundësi me thonë se Allah ka të rëddut të këti llojit, do të thotë se nuk ja di përfundimin dhe luhatet në ndonjë çështje. Jo, ka kuptim tjetër. Ka në hadithin e Abu Hurajras radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot se Allahu thot, në transmeton nga Allah hadithi është qudsi, man aada li waliyan faqad adhantu bil harb. Kush ma mundon mikun tim, domethënë besimtarin e devotshëm, faqad adhantu bil harb, unë i shpalli luftë atij. Pastaj vazhdon hadithi dhe çka thot në fund, thot Allah subhanahu wa taala, wa ma taraddadtu an shay'in, ma taraddadtu, nuk luhatem an shay'in ana fa'ilu, për ndonjë vepër që duhet ta veproj, taraddudi sukur që jam i luhatër an nafsil mu'min, kur është për çështjen shpirtin e besimtarit, yakrahu al mauta aw rayn vdekjen, wa ana akrahu masa'ata, ndërsa unë s'kam çefti bëj të keqe. Në thot ai nuk e don vdekjen. E tash ti kjo vdekjen mi apru Allah subhanahu wa taala, do të në këtë rast Allah subhanahu wa taala ka taraddud. Vetëm se robi i tij e urren vdekjen, do thot miku i tij. Që thot Ibn Taymija rahimahullah se kjo është për haditheve më të mira, më të ndershme që la flet për mikun, se sa Allah subhanahu wa taala don robin e vet dhe se sa Allah e dallon robin e tij të devotshëm. E çka është hadithi apo si shpjegohet? Shihet nga fillimi i hadithit. Në fillim të hadithit Allah subhanahu wa taala thot: La yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bil fara'id. Vazhdon robi im apo s'ka mundsi me diçka tjetër të më afrohet robi im vetëm se me farzat. Domethënë namazin farz për të afruar te Allah subhanahu wa taala robi i tij, vetëm mënyra është e para ta fal namazin. Do thot farzat të cilat janë obligu. Pastaj vazhdon të afrohet te Allahu me nafile, me namaz fakultativ. Vazhdon të fal namaz nafile derisa ta don Allahu subhanahu wa taala. Dhe bëhet i dashur te Allah. Dhe thot Allah subhanahu bona dëgjimi i tij me të se ndëgjon, dhe syni i tij me të se sheh. Do të thonë nuk shikon vetëm se halal, dhe nuk ec vetëm se në halal, dhe nuk prek vetëm se halal. Gjitha sendet i bën halal. Në fund hadithi flet se Allahu subhanahu wa taala ka taraddud, lohatja kur vjen puna me amor shpirtin këtij robit vet. Ibn Taymija thot, kur shpjegon këtë hadith, thot pasi që njeriu vazhdon të afrohet te Allahu subhanahu wa taala në këtë mënyrë dhe bëhet i dashur te Allahu me farzat, pastaj me nafilet të cilat i bën, dhe i bën gjitha veprat të cilat e bojnë për me dashur te Allahu, dhe tash ky person është bë i dashur te Allahu. Kur bëhet i dashur te Allahu, Allahu subhanahu wa taala e don atë që e don kë. Edhe Allahu subhanahu wa taala urrejt atë që e urrejn kë. E keni qartë, e urrejn atë që ka, siç e don edhe kë atë që e don Allahu, dhe urrejn atë që e urrejn Allahu subhanahu wa taala. E kur vjen puna te vdekja, robi i tij e urrejn vdekjen, Allahu ka vendos me vdekjet person. Atëherë Allahu subhanahu nuk don t'ia prish robit vet. Mi po pasi e ka vendos me vdekën, këtu është kaku akton, që do të thotë taraddud, vjen me këtë kuptimin se Allahu subhanahu në këtë rast e ka këtë cilësinë taraddud. Lohatja thot për shkak se më amor shpirtin, vetë se ka më amor shpirtin, mi po nuk e pëlqen më apo kjo më ndodh robit vet derisa robi vet e urrejn vdekjen. Andaj ka thonë Allah subhanahu nuk ndodh që të lohatem në këtë çështje, sikur që ndodh në rastin kur robi tem duhet ja marr shpirtin, ndërsa robi jam e urrejn vdekjen, ndërsa Allah subhanahu wa taala don atë që don robi vet, këtë rast nuk ka çef mikut vet më apo vdekjen pasi miku i vet është e urrejt. E ka shpjeguar Ibn Taymija rahimahullah. Se disa kanë keq kuptuar fjalën taraddud në këtë hadith, kanë marrë vetëm me një anë aspekt gjuhësor, vetëm një kuptim ja kanë marrë fjalës taraddud, se taraddud është kur njeriu don me zgjedh mes dy veprave, don me zgjedh njërin dhe nuk e di përfundimin e veprës çfarë ka më ndodh, edhe ndodh kjo cilësi taraddud. Dhe ka thënë Allahu subhanahu wa taala gjithë sendeve ja di fundin, edhe ka thënë se Allahu se ka këtë cilësi taraddud. Mi po taraddud ka kuptim tjetër kur njeriu don me vepru mes dy sendeve, don me vepru një vepër, ja di të mirën asaj veprës, edhe ja di fundin. E urrejn atë vepër, nuk don me ndodhë ajo vepër, mi po e din edhe dobin. Ka thonë Ibn Taymija rahimahullah, sikur personi i cili është i smut, tash e din ilaçi se ka hajër për tina, mi po se pëlqen. Pse është i idhët për ta.
Për cilësive të Allahut subhanahu wa taala është e cilësia e tark, lanje. Allah subhanahu wa taala ka për cilësive të veta, ajo është e lën ndonjë çështje. Ajo ka thënë dhahaba Allahu bi nurihim, Allahu ja merr munafikave dritën e zjarrit që ndezën, wa tarakahum dhe ilan fi dhulumatin la yubsirun, nërsira nuk shohin. Në thot nga kjo ajet, Bakara ajeti 17, mirë cilësia Allahu subhanahu wa taala dhe është tark, se Allahu lën. Apo si shka surat Fatir ajeti 45, thot Allahu walau yuakhidhu Allahu nasa bima kasabu, sikur Allahu t'i merrte dhe t'i llogarit të njerëzit për çdo vepër të cilën ata veprojnë, ma taraka ala dhahriha min dabbatin, nuk kishte lanë në tokë asnjë krijesë gjallë. Apo në hadithin e Muslimit se në transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu thot ana agna shuraka yani shirki, on jam më i panevojshëm, më i pasuri, nuk kam nevojë për shirkun. Man amila amalan, kush vepron ndonjë vepër ashraka fihi ma'i ghairi, edhe bën shirk, bën shoqërim në atë veprën të cilën atë ibadet të cilën e bën apo në atë vepër të cilën e vepron, taraktuhu wa shirkahu, e la ata edhe la shirkun e tij. Në për cilësive të Allahut është edhe e tark. Për cilësive të Allahut subhanahu wa taala është at-taqdimu wa at-ta'khir. Sa Allahu subhanahu wa taala kur don një sen me ndo e bjen e ngut, dhe kur don një sen me afatzu, me shtynje e shtyn. Allahu subhanahu wa taala kur don këtë e bën. Thot në Kur'an innama yuakhiruhum li yawmin, ay yuvanan ju shtyn për një ditë tashkhasu fihi al-absar, në ditën kur do të shtangen shikimet. I surat Ibrahim ajeti 42. Apo në fjallën e Allahut walen yuakhir Allahu nafsan, dhe Allahu nuk e vonon jetën e dikujt idha jaa ajaluha, kur t'i vjen afati i vdekjes, kur t'i vjen fundi, Allahu nuk ja shtin jetën. Në hadith ka ardhur Muslimit se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, i thot Allahut antal muqaddimu, ti o Zot ai cili e ngut një send me ndodh, wa antal muakhir, dhe ti e cili e shtyn një send. La ilaha illa anta, nuk ka të adhuruar tjetër përveç teje. Apo në hadith Bukhariut a'dhara Allahu ila mri'in akhara ajalu hatta balagha 60 sana, nuk i lën Allahu arsia atij personit të cilët ja ka vonu akhara vdekjen apo afatin deri në 60 vjet. Do të thotë atij që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala 60 vjet afat, me jetua ka jetu 60 vjet dhe s'ka ditë mu pendua, së shkthita Allahu subhanahu wa taala, ke person s'ka marrësia te Allahu subhanahu wa taala, për shkak se për 60 vjet ka pas mundësi të gjitha me i bë. Andaj te Sheikh Muhammad Khalil Harras në shpjegimin e këtyre cilësive thot wa taqdimu wa ta'khir, do thon me ngut veprën me ndodh më herët dhe me shtyj për më vonë, janë dy cilësi të Allahut subhanahu wa taala min sifatil afal, për cilësive të veprës kur don Allahu vepron me këta dhe ndodhin me dëshirën e Allahut subhanahu wa taala dhe me urtësinë e tij, siç janë edhe cilësi të çënjes së tij. Në të di cilësi, si cilësitë e tjera ja përshkruajmë Allahut subhanahu wa taala. Për cilësive të Allahut subhanahu wa taala është at-taqarrub apo al-qurbu wad-dulub. Ofrimi Allahu subhanahu wa taala afrohet. Cilësia Allahut është se Allahu afrohet. Thot Allahu wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wat ad-da'i idha da'an. Nëse të pyetsin ty Muhammed robërit e mi për mu, thuaj inni qaribun, on jam afër. Ujibu da'wat ad-da'i idha da'an, i përgjigjem lutjes së lutësit kur ai më lutet. Në për cilësive të Allahut është se Allahu është afër. Fastaghfiruhu thumma tubu ilay inna rabbi qaribun mujib. Po ashtu fjala e pejgamberit fastaghfiruhu, kërkoni falje nga Allahu, thumma tubu, dhe pendohuni te ai, inna rabbi qaribun mujib, nga se Allahu është afër dhe i përgjigjet lutjes. Do të thotë emri i Allahut është qarib, ndërsa cilësia e tij është
se ofrohet. Apo sikur në hadith, ka në hadithin e Bukhari dhe Muslimit, thot Allah subhanahu wa taala, hadith qudsi, men taqarraba minni shibra, kush më ofrohet mua një pllumb, taqarrabtu minhu dhira, unë i ofrohem atij një kot. Gjithashtu transmeton Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithin që në lexuam më herët, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Arba'u ala anfusikum", mos e mundoni veten e juve, mos e ranoni o ju njerëz, innakum la tad'una asamma wala ghaiba, nga se ju nuk jeni t'ju lutën një shurdhë, nuk jeni t'ju lutë shurdhët as atij se nuk prezanton, walakin tad'una samian qariba, mi po jeni t'ju lutën atij që dëgjon dhe është afër. Apo siç ka në hadithin e Aishës radhiyallahu anha nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin akthar min an ya'tika Allahu fi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa. Nuk ndodh se Allahu subhanahu wa taala me lirua njerëz nga zjarri, sukur ndodh ditën e Arafatit. Wa inna uladnu thumma yubahi bihim al-malaika, ay afrohat atë ditë krijesave të tij dhe pastaj lavdrohet para melekëve të tij. Në thot fjala ofrim të ahli sunneti varet prej fjalijes, kontekstit që ka ardhur në Kur'an. Ndonjëherë ka për qëllim ofrimin e Allahut subhanahu wa taala, ndonjëherë ka për qëllim ofrimin e ndonjë meleki para njerëzve, krijesave të tij, ndonjëherë ka për mëshirën e tij, do të varet prej kontekstit. Mirë po, ahli sunneti besojnë se Allahu subhanahu wa taala, siç e ka cilësinë e tij zbritjes me çënjen e tij, gjithashtu e ka cilësinë e tij të ofrimit me çënjen e tij. Afrohet kur don ai dhe varet konteksti i fjalisë që vjen. Në të gjitha mënyrat i besojnë ahli sunneti dhe shikojnë konteksti i fjalisë si ka ardhur. Ndonjëherë e japin kuptimin se Allahu është afru, ndonjëherë e japin kuptimin se meleku është afru, ndonjëherë e japin kuptim tjetër duke u bazuar konteksti i ajetit ose hadithit si ka ardhur. Mirë po, ajo që është kryesore se ahli sunneti e cilësojnë Allahun me cilësinë e afrimit. Ka që inshallah për sante e përfundojmë. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.